Ministra e Bujqësisë Frida Krifca ndoqi nga afër paraqitjen e 14 kompanive shqiptare të prodhimit të frutave, perimeve, verave dhe mjaltit në panajirin ndërkombëtar Agro Belgrad në Serbi. Krifca së bashku me homologun serb dhe të Maqedonisë së Veriut u ndalen me eksportuesit tan, biseduan në stendin e Shqipërisë për të identifikuar dhe lehtësuar problemet e mundshme të eksportuesve tan. Çliron një energji të re biznesi, hap kufi dhe krijon mundësira që produktet të vinë më shpejt, të njihen analizat e laboratorëve të akredituar dhe të miratuar, certifikatat fitosanitare dhe ato veterinare, siç e dini kjo marrëveshje nënkupton dhe hapjen për herë të parë të eksporteve për kafshët e gjalla në këto dy vende, kështu që jam këtu për të parë që ky proces është në rrugën e duhur. Takimin me të gjithë prodhuesit dhe përpunuesit që janë sot në këtë panajir, ata janë entuziastë. Panajiri kishte në fokus avantazhet konkurruese të kompanive për të pozicionuar fort në tregun rajonal në eksportin e frutave dhe perimeve ku avantazh konkurrues është hershmëria, standardi i lartë në cilësi dhe paketimi i duhur. Pjesëmarrja e bizneseve do të thotë mundësi të reja të lidhjeve të kontratave në tregjet më të mëdha për të siguruar të ardhurat më të larta të kompanive dhe fermierëve shqiptar. Pjesa e agjendës në Beograd ishte edhe vizita në një magazin doganore ku ministrat pan nga afër lehtësi të procedurave sipas marrëveshjes Open Balkan.